Vitet e fundit, rreziku nga zjarrat ka qenë gjithnjë dhe më i lartë në vendin tonë. Efektivet zjarfikës në Shkodër në punën e tyre të përditshme disa herë kanë listuar disa probleme që janë trafiku u bumet në qytet, parkingjet e gabuara, por mbi të gjitha rrugicat e ngushta që në ju pak raste e kanë bërë të pamundur kryerjen e punës me sukses. Qarkullin mjërgur është shumë i dendur dhe bëhet pengjes shumë për arritin e zjarfikës në vendngjarje. Ju për shikoni edhe prezent, ja shikoni makinat, nuk të hapë njëri krahun. Kjo është mungesë e qytetarëve, e shoferëve që nuk zbatojnë me korrektësi rregullat e qarkullimit për sa i përket lëvizjes të automjetit, zjarfikës, qoftë ato ambulancës. Për supozojmë një automjet në shtëpi banimit, një ndërhyrje që mund të kenë persona më rand. Ka pas raste të tilla si është? Shumë raste. Shumë herë, shpesh herë më mundëna me ndështu si shkak e këtyre bllokimeve. Jo se nuk arrim dikur arrim, por problemi është shumë vonë. Nuk arrim me kryer punën tonë, paktën të kena lehtësi ose të kena akses për me ndërhyrje diku në një objekt që mund të kenë probleme. Referuar edhe ngjarjes së rënë të një ditë më parë në Tiranë, ku një pallat disa katësh thuajse u shkrumbua, ekspertët e sigurimeve private janë të mendimit se sigurimi i objekteve dhe pronës duhet të jetë i detyrueshëm. Sigurimi i pronës flitet dhe po bëhet me propagandë të madhe që të bëhet e detyrueshme sigurimi i banesës në zjarri dhe tërmeti. Jemi në përqindje shumë të vogla ato që sigurohen shtëpijat. Ka qytetarë në varësi të qytetit të Shkodrës, nuk është edhe shumë e zhvillume dëshira për të siguru pronin. Dhe me rastin e fundit, jena të detyruar me i thanë që çdo qytetarit, çdo lekë që i ka, çdo investim që i ka, ta sigurojnë. Në Shkodër ende nuk janë të shumë qytetarët të cilët zgjedhin të sigurojnë pronën, kjo edhe për shkak të vlerës monetare, ndonse e bazuar tek dëmë që mund të shkaktojnë në rast fatkeqësie. Vlera e sigurimit është thuajse e papërfillshme, 1 euro për metër katëror. Ne kemi një ndarje dhe një përcaktim të saktë të sigurimit të objekteve dhe ndërtesave. Në ka zona, Shkodra është ndarë në disa zona. Zonat kryesore që janë kanë një vlerë në bazë të tregut të shitjes. Atëherë ne fillojmë me 1 euro metër katëror, në të cilën është përfshim sigurimi i zjarrit dhe i tërmetit. Pra me një vlerë 80 euro, një shtëpi 80 metër katëror dhe vlerë tikun të 80.000 herë si të thame, me 80 euro është shumë e vogël vlera për të siguruar tani këtë. Se një herë ndodh, nga një pakujdesi e një kati të dytë, shkon dhe digjet gjithaj pallat dhe gjithaj dam material që është kolosal vlera e damit. Sigurimi i objekteve varet edhe nga zona e banimit. Vitet e fundit qeveria shqiptare propozoi që të ketë një ligj të posaçëm i cili detyron qytetarët që sigurojnë pronën. Por deri më tani, ky propozim është kundërshtuar nga Agjencia Mbrojtjes së Konsumatorit.